Konë ma ndryshe që ke pas tamël dhene, ke pas të dhijes, lopës, bu kallamorqe edhe të ka knaqë. Po më përloq, mos pi doan mrena, a u pune, pse mos me pi doan? Ja, kemi pas jetën, me një dhomë kemi fjetën, sa jemi konë. E tash, jo me një dhomë, fëmija pe don veç me mësue, edhe knaqësi s'janë. E na me një vend kemi nejtë 7 a 8, kemi fjetë, kemi hangër, kemi pi, bashkë tonë qështë. Dhe s'ka me kemi pas, po dashni kemi pas shumë. Shumë, e kemi ngue ma të madhin, babë e nonë mo pa tjetër. Po. E qështu. Po thu që s'ka me ka pas në të nanë që është. Po, vëlla, të nanë. Tash, nuk ban me thonë, po s'ka me po, po dhe smunja s'ka pas. Smunja, tash të qëshit smunje për rrok njerin, me pas jona, sen, shka ti bash. Edhe ushqimin është akoma ndryshe atëherë? O konë ma ndryshe që ke pas tamël dhene, ke pas të dhijes, lopës, bu kallamorqe edhe të ka knaqë. Kemi prej pastërma, e kemi terë mishin në drona, zjarm sa të dush, që tash ti e merë, blen mish, pale sa është i prejnë para 10 vjeta, pale qysh i kalë thujac. Edhe dam të ma trupit, dam. Atëherë krejt pej tokës. Krejt pej tokës, krejt. Edhe pema o konë e mirë. Tash di stërpiken me xehra, me sen, edhe nuk blen. Dalin të krymta, dalin. A kishi kushte për shkollim atëherë kur i koti? Valla, larg e kemi pas shkollën, bëll. 2 orë me hecën, me shku të shkolla. Bore madhe, këty në Jarake borë na shumë. E tash nuk ka borë qatë shumë. Mirë është, po do tjera s'janë mirë. Çka s'po duket mirë sot për shembull? Sot a? Po shka të thash për para. Sot kush se ngon ma të madhin. Shkollë kanë bo, po nuk janë nopë. Po. Se ngon të madhin, as baba, as nonë. Me bo një kerr, dhe në qafën fluturohet, thoti ka bo aeroplan. I gra shpejt, hup jetën, për dit, për dit. Keq. A ka leje, a nuk ka leje, i grajnë qështu. Kur je koti fëmijë bac, a të kujtohet qysh rrishi atëherë për shembull bashkë, atëherë më duket kanë jetu ma shumë anëtarë në një shtëpi se sa sot. Po, shumë. Unë të thash, krejt kemi hangër bukë, kur u kthye tërvesa me një sahan, kalanica këty nere kemi thonë, të botës, krejt kemi hangër që aty. Tash si cili e ka pjatën e vet, edhe sa i knaqt. Ja. A u ko knaqësi që ajo kohë që ashtu atë kujtohet? Vallaj po. Vallaj s'ka pas gole hiq. Shka me thonën, 7-8 vetë, tash me një tanir kemi hangër, edhe na ka knaq, që tash ti ka pak rregull, po knaqësi s'ka. E pse ka hup që kjo knaqësia që më të më? Po i të thonën djali qika, po dione e nuk di. Menën e vetë e ka. Ja, duhet me ngu dikan, kush di pak ma mirë. Tash edhe kanë bo shkollë, edhe nuk janë naltë qysh duhet. Po shihet puna. Nuk janë. A e respektoj që atëherë zotin e shtëpisë, kush u koj zoti i shtëpisë? Kush u konë, qaj që u konë, ko të konë edhe i ri, po plesht janë konë në zot shtëpisë, të ka detyru me shku në mal, me pronë dron, me shku në mullin, me blue, me pronë mirë. E, që tashti, krejt i kemi hazër, po knaqësia së. Ja. Sot a po respektohet qashtu i vjetri? Jo hiç. Jo s'respektohet. Ja. Qysh ju, qysh ju kallzojke atëherë baba ose prindi për shembull mi respektu dikan? A, a ju ka thonë? Ku të zatesh me dikan, a mujtë e miq, a je lodhë, qysh je, edhe kanë kalue. Tashti, a të thot mirdita, s'thot, për s'ka të bjen, shkon në punë të vetë kishe, po jo mirë, do të me respektu të vjetrin, ke kush ke. Po, A ka dallim shumë që ajo kohë me sot? Po që s'ka, po edhe shumë. Ka, ka. Nëpër, nëpër oda atë, atë ka me nejtë shumë. E, po, po, jemi konë larg me shpijave që kemi netën, edhe kemi lutë qeshit lojnë, kur kemi shkuar. Një musafir me ardhën kanë thirrën, hajde rrim për darkë. Po. Sot nuk thirr kërkush me pas ka, me hangre, me pi, po knaqësi s'ka. Çka u folke nëpër oda, atë kujtohet? Po, lushëm, kapuqa lushëm, qeshit lojnë. Po, po, po. Thëshin që jen bo atëherë dhe pajtesat nëpër oda, ka Qysh, pas. ja, po, po, janë bo. A të kujtohet ty ajo si fëmijë për shembull, a e mon men naj sen? Qoftë naj ngatërresë S'kemi ose pas naj. ngatërresa në mahallë tonë, nuk kemi pas. Kemi kalu mirë. Gjon kemi majtën, e kemi pre kingjin për qef. Ajo konë diçka, sot ka me hongër, po nuk knaq. Po. Ja. Atëherë edhe musafiri ndoshta u respektu ma ndryshe kur ardhë, ndoshta jeni gëzu pak ma shumë. Po, i madh e i vogël janë gëzu. E sot nuk nin ndesh të vjen, ndesh mos vjen. Sot nuk nin edhe ka me hongër e me pi sa të dush, po s'e kanë marak. Po. Ja. Po më përllosh, mos pi duhan mrena. A u pune, pse mos me pi duhan? Ja. Se ai shoqit vetja ban me shkym cigare këto. Pse s'ban? Shka ka lidhje? Po. Hiqi masanin dash. Po. S'ka me. Ka nejtë më duket atëherë musafiri me ditë, kur ardhë? Te 7 ditë ka nejtë. 7 ditë. Po, në tun, te 7 ditë. Që njoni u mërzitën edhe s'ka pasën, nashta mill për të shpia, e ja kanë largua pongas, s'ki me shku, ki me nejtën, me këta miq me këta. Po s'kam për drunë, s'kam mille, Morin dikun u ha, edhe kanë dhonë dhe këtë njerë u ha, paqari se buk do të me hangër. Po, E sot a është njëjtë qashtu me shku dikun me të ardhë dikush? Çfarë më, çfarë njëjtë, si ban, si të shkojsh, me që atë fol, asë fol, edhe ja nis në telefon më njerë, vësh, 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 çka ban, nuk i... Apo të pengon ty kjo kur po i sheh kështu për shembull? Boll, valla. Musafiri më të ardhë edhe më njerë të telefoni, qysh jo, as nuk e vetë, qysh e ki djalin, a nonën, a babën, veç a mujte, mirë mrama, mirë dita, kush pak, Po. respekt, pak. A ushtrina, e ke kry ushtrinë? Po, A të kujtohet naj sen prej qasaj periudhe, qysh u nise për, për ushtrinë? po, na jemi konën me një rrugë drejt që s'kemi bo sherr kërkujna, e në atë venin Jezers ku kemi jetuar, Po. nuk ka pasën as magjup, as serb, as veç shqiptar, krejt. Edhe na i kanë dhonë letrën me pas një grup me veti, me shku me udhëtu e ku shkon. Mas pari kum shku me një vend që priu thirrën Serbi. Po. E ma dhanë një 3-4 orë, thash nuk e di gjuhën e ku me zhdrypë shka me bo. Hajtë se të kallëzojnë. Me qitja letrën. I pata një 5-6 shokë. E kemi zhdryp aty, kemi një tre muje gjysë. Të nanë në kanë quën. U thirrke prekomandë. Po. Në Beograd kum shkue. Edhe aty kum nejtë një 5-16 muj. Mm -hmm. Veç 24 muj kum bo ushtri unë. Qertë, 7 muj mas ne e kanë ardhë, edhe ke bo një farë shkurtimi. Ata për ne, me ne e në shu. Mm -hmm. Në 24, ta 17, as disoj pa të do. Po. E mirë kemi kalu. Na i ngatresa keni pas, për Jo. shembull, ndaj Ja, Shqipëria pak i ka pasën si të ndarë fenë tonë shqiptarët, po kemi kalu mirë. Po. A, a dallojnë bac shumë martesat me qysh janë bo ma herët me qysh po bohen tash? Po qysh nuk dallojnë për bas, kur sot as se vetë babën, as nonën, as vllavën, as kërkan, shkon e gjon dikun një nuse, edhe nuk i ban 2-3 muj, ndahet me ta. Po. Keq. E këtu njerë nuk janë nda fort, por të heq, veç më, më konë tepër në farë budallicë se se ndahen, kur e ka martu baba, ka jetu me ta. Po. Nashta u konën që ka shkërpue, nashta s'ka po mirë, Po. e kanë kalu shumë mirë. E tash ti minut dahen, Mm -hmm. keq. Kjo është ma e keqja. Janë bo ndoshta edhe me tradita atëherë martesat bashkë qysh i ka hije. Po qysh janë bo që e ka lypë secili atë esnafin e vet, ku ban me hije. E sot nuk vet, është ma gjupi, është ka o. Po. Veç e merr, hajde dolëm në sheher, hajde shkojmë që atje, me kërkue, po. E pse tash po kon ndomje ma shumë, për shembull po vim, po dahen me njëherë. Po për që ata po tham keq shumë, shumë keq. Një lopë me blija një bukur po ka punë. Po. Jo po s'po le me mjel, jo po vret, jo një këni, jo se njeri kishe më morë vesh, mirë po po ndahen. Po. Po. Pas rinia po na ikin për ditë prej Kosovës. Mos vet, çka do të bëhet nuk e di. Apo të pengon kur pe sheh të Boll vallahi, boll. Që po jetë vendi thatë. Ranë që aty ku e kam shpijën, kanë dalë 3-4 shpi, ku kanë shku në Ferizaj në burg, e ka ble një banesë, s'di qysh. E këto më konë bre, unë jam i knaq që jam në këtë vend. Po. Ka ajër të pastër e ka të në të mirat. Aty shka me bon, ma e na. Aha. Po shkujnë banesa pa nalë hiq, blen 60.000 euro, se di. A ju kishe thonë mu kthy qëtyne që po shkujnë jashtë prej, prej venit? Po kish na thonë edhe me vend tonin nuk ka bër bas. Mm. Kish na thonë po nuk kthehen. Këtu pak është thomjes që nuk ka pare, Po. atje po mashtrojnë po ka pak pare, që tërsen mirë nuk ka as atje hiq. Edhe atje halo ma keq të as ngën djali, as ngën qika, as kërkush. E këtu më konë pak, ma në rregull në po më duket, Po. po. Shumë. A, a ka punë këtu me, me jetu këtu, me punu këtu? Po e po, qysh s'ka bre bas më quhen në 5, sikur quhen atje shkojnë te në 5 në aksham, edhe këtu ka punë. Mm. Po s'dojnë, nej, e pines nuk ka kurgjo. Do të me pas paren, të na, qështu. Nashta edhe shteti me pas punu pak për, për të rit. Po, pak, pak edhe shteti, po. Po, Për fund, a ju kishe thonë ai sen rinisë në krejt Kosovën? me mujt me s'me lëshu venin tanë, ma mirë nuk ka. Më konë në Kosovë. Mirë, po shka dhe të bëhet tash vizat që dhe të dalin, Mm -hmm. e dhe të bëhet një farë pështjelli e madhe. Po. Se fort mirë o konë me konë në Kosovë. Po për veti e kanë secili me menimin e vet, me punën e vet. Veç me kthy në Kosovë është shumë mirë. Nashta ruhet gjuha. Ma ruhet gjuha, tana të mirat. Drita kësaj dhe sikur me konë në Ferizaj plot, mhm. që s'kemi pas një dritë të një, tash plot oborret me drita me po. tana të mirat, edhe puno këtu, edhe ki me pas. E, po mashtrohen për jashtë, për jashtë s'ka kurgjo. Me mujtë me nalë n'vend tonë shumë ma mirë.